28 vjeçari Emiliano Nina, i njohur edhe si kushëriri i të shumë kërkuarit Ervis Martina, ju arrestua nga efektivët e komisariatit numër 4 këtë ditë në Tiranë pasi rezultonte i shpallur në kërkim për aksidentin e ndodhur në digën e liçenit artificial në muajin gusht të këtij viti. Përveç akuzave nga shkaktimi i aksidentit, ai është në kërkim edhe për dhunë familje pasi gjykata e Tiranës e ka dënuar me 8 muaj në mungesë para hetuesve. Mësohet se ai ka thënë deklarimet se sa i përket ngjarjes së ndodhur në digën e liçenit artificial, sipas policisë Emiliano Nina rreth orës 05 në datë 22/8/2023, duke drejtuar automjetin me targ AB343SD të markës BMW në pronësi të shtetasit Eldi Alushi, për shkak të shpejtësisë shumë të lartë, kishte shkelur rregullat e qarkullimit rrugor duke dëmtuar pasagjerin Jurgen Alushi dhe veten e tij, ndërkohë që është dëmtuar trotuari i rrugës dhe pemët e liçeni artificial. Sipas hetuesve, personat që e shoqëronin Ninën kanë kryer veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës duke bërë deklarime të pa vërteta.